Mirëmëngjesi, ju përshëndesim edhe një herë nga kuzhina jon. Mirëmëngjesi Albana. Yes. Kemi filluar me një çaj të veçantë, të cilin ja Albana ka vënë emrin çaj se vdas. Se çfarë përmban çaji se vdas dhe për çfarë na shërben, se ka shumë çë brenda. Do na shpjegoj Albana se po e nuhat. Çaji se vdas është çaj dashurisë. Është çaj i qetësisë. Ne kur shkojmë për t'i bërë, për t'i uruar ditëlindjen, për vjetoret, çfarë çojmë? Çojmë trëndafila të kuq, trëndafila me aromë, trëndafila, sidomos unë trëndafila të bachës time. To petale janë petale me shumë aromë. Është një trëndafil i veçantë që ka një aromë mes vaniljes. Ose kur themi erë trëndafili, që themi erë trëndafili. Për këtë ma ka treguar dikur, kur unë emigroja në jashtë, një grua plak. Ajo kishte vite, vite, vite që bënte këtë punë. Ishte ambis në ratë të parë, si që themi ne me këto zajret, mere me qajrat, me likernat, dhe në fushën e gastronomisë pa tjetër. Dhe e kisha mësuar paksa, jo në tërsi, dhe them të drejten, për fatin tim të mirë, që unë kisha kontaktin e saj, ja kërkoj dhe një herë recetën. Dhe falenderoj shumë zonjën Popi. Zonja Popi gëzuar. U po e provoj ndërko. Atere. Ka një përzirje aromash dhe e kemi nisur shumë romantik mëngjesin e sotëm. Duke përmëndur, le themi, aromën, atmosferën që të sjell, një qaj t'il. Ku ka më bukur se gjën të anisësh me dashurin? Qëfa ka për brënda qaj, qëfa kemi zirë tjetër? Atere, që kemi përzirë? Unë do t'a tregoj, direkt, ashtu si duhet. Përgatitjen, po. Marim. Të përgatisim tani këtë qaj që ne po e konsumojmë. Të lyër me gjalpë. Vendosim. Kemi një dardhë, gjë që unë kam prerë tani këtu, mollën dhe lëkurën e portokallit. Shtrojmë mollën, dardhën, të gjitha këto, bashkë me radhë. Vendosim, sepse ne do na duhet edhe për më pas, edhe për nesër. Kemi lëkurën e portokallit që e kam prerë dhe vendosim në copsa. Këtë ne e vendosim në fur. Na duhet kanela. Kardamoni. Kardamoni është me lëvore. Me një lëvore, sepse unë e ka marë plurë dhe duhet të sjaroj sa më mirë. Është me një lëvore në ngjyrë mente shumë shumë të hapur. Dhe duket brënda, ajo duket në kokrizat të vogla fare që ne pa tjetër duhet i shtypim. Dhe kur në e marim të bluar, ajo nga dilë si puna e sodës. Gjë që unë e kam përzirë këtu me pak fare vanilje. Në duhet thash të rëndafili, kanela shkop, pak limon nëse duam, por nëse ne nuk kemi bërtet kardamonin, ne përdorim limonin. Kardamoni ka atë shijen e limonit. Si që kemi, e vendosim në furë. Në furë për të pjekur. 20 minuta. Për 20 minuta. Po, dhe pas pjekjes në pas? Pas pjekjes, ne i marim dhe i vendosim në tenxhere. Në tenxhere mëri. Pra, pas pjekjes do të zjejnë, apo jo? Atere, bëhet zjerja, gjë që unë e kam këtu, petet e petalit i lash, fletet e petalit i lash vetë jashtë petalit, shiko, gjë që unë e vendosë direkt në këtë këtu, me kanelën edhe e lëmë për pak fare që unë e kam zjerë, normalisht unë e kam zjerë. Që të marin aromën edhe të lëshojnë potencialin e tyre. Nëse dikunë në ato nga bënin atë likerin, që ma do mëndja që të shdo
mysafire dëshironte këtë gjë, sepse tek ne ky bëhej likeri i trëndafilit. Mm-hmm. Provoj dhe shikoni, pra çfarë kërkon? Kërkon. Nëse nuk keni kardamon, vendosni limon. Limoni është gjithmonë balancues në pije, sikurse është edhe në pije të likernat është gjithmonë fjala. Pra na duhet vendosni pak limon ose limontoz. Mm-hmm. Po, se në kohën e dikurshme vendosni limontoz, tash më erdhi kjo në mendje. Oh. Petalet mund t'i vendosni edhe ja, një sekund. Kjo nuk është në recetë, por unë do t'a tregoj. Anis. Anisa. E kam thënë gjithmonë, nuk është në këtë recetë. Por, e bëjmë dhe veçantinë anisës. E fusim sepse jep shumë aromë. Është ajo aroma e uzës që kemi thënë. Mm-hmm. Dhe për përgatitjen e uzës, na duhet kjo. Sikur se dhe në shijen e kësaj është edhe finoku. Finoku është rënja e kopri, që del kopri është rënja e finoku që del sipër. Po, po. Paska do bëhet me gati vërtet, kjo gjë. Se vda ky çaj. Është shumë kombinim. Shumë qetësues. Do bën këtë ti e servir, prandaj çaji është nëse ne themi kafja është që kërkon bisedën, çaji është që të fal dashurinë, të fal qetësinë, të fal jo vetëm qetësinë, po dhe qetësinë nëse ti kërkon të flesh gjumë çfarë marrin përpara. Okej. Okay. Konsumoj një çaj. Mirë pra, të tregojmë dhe njëherë për mes menus tonë se cilët janë përbërësit e çajit të sevdas, këti çaj që po konsumojmë dhe që përgatiti Albana në këto momente, shojmë përbërësit në ekran dhe unë po i lezoj të renditura. Para disa ditësh, një javë për para, kemi treguar zajret e dimrit, turshit që Albana i përgatiti në oborin e saj, dhe i kam këtu turshit, po ja ku është çaj sevdas, duke zier dhe duke treguar përbërësit, një mollë, një dardh, një portokall, një trëndafil aromatik, një karafil, një shkop kanell, kardamon, fruta pylli dhe pak gjalp. Kur ai gjalpi në fund fare, kur në fund fare. Marr të aromën e mirë. Gjalpi është unë nga që kisha mendjen të turshit. Themi edhe këto gjëra, të gjalpin vendosat e tepsia që të shtrohet molla. Po, në fund fare them. Ai është e fillim fare. Ishte në fillim fare. Okej, okay, pak gjalp tek tepsia. Ky ishte pra çaji i sevdas, ndërkohë. Në dorë kam turshit me një aromë shumë të mirë dhe sot kemi fasole pllaqi për drek, ndaj do t'i shoqërojmë edhe me turshi. Turshit cilat sa javë bën, u bën një javë gjysëm dy? Po thuajse dy javë. Po thuajse dy javë, të cilat? Dy javë. Po thuajse dy javë. Në oborin e shtëpisë Albanës. Dhe si një koqire Albana, ka vanozin që përgatiti në soli neve stafit. Dhe do t'a konsumojmë ne këtu. Do t'a mame vete prapë në rapë. Nuk thotë të drejtë e miki. Atër, nëse të tregojmë mën, pak. Nëse mbani mend, kam thënë që këto turshi janë për 14 ditë. Kam futur brenda gjithmonë atë specin djegës që unë do t'a vendosë të fasulet në vonë. Edhe, shkife. Pra janë specat e kuqë, të ushi. I kisha lënë në vënd të erët. Gjë që na shkon më së miri, më së miri me... Kjo të vendosë të bëjmë, që të ashtojmë sërish të qajnë. Elëm të ftohet. Elëm të ftohet dhe pëllojmë për të konsumuar. Të regova vetëm edhe këtë e lëptu, se o të ke mundjen të qaj, o të ke mundjen të të qfarë do gatuaj unë. Atere, për lulelakrën... Tani, këto të ushiti të solëm edhe për lulelakrën dhe për fasulet, apo... Po, një është, okay, për të dyja. Plaqit i kemi zirë dhe i kemi në tenxhere me presion. I tregojmë pak më parë, pak më pas. Kalojmë tek receta e lulelakrës, cilët janë përbërësit e saj, i shojmë në ekran. Çfarë na duhet për të përgatitur këtë recetë me lulelakrë, një kokë lulelakrë pa tjetër, të cilën më parë e kemi zirë, shofë që e ke zirë mirë. Në ujtë zirë, vendoseni 6 minuta. A që është e duhura. 6 minuta. Sepse do futur të edhe 10 minuta në furs, sa të ketë atë si përfaqen e ngjyrosur, pra na duhen 3 vezë të mund. U them 3 vezë për një kokë... Për një kokë mesatare. Mesatare, mund të përdorni dhe më pak, po të jetë me madhe nëse ju e doni më me shumë, mund vendosit dhe më të për vezë. Vezën, do vendosni galetën, bukën e thekur, që themun, me erza. Vendosni hudhrën brënda,
kemi miell, kemi pak limon, unë i kam vendosu limonit pak fare ginger brënda. Po. Këto janë ato, që them gjithmonë, ato shtesat e mija. Gingeri ka një, është pak në shije djekse, dhe në salcën që unë të vendosë me Philadelphia dhe pak kos, kjo shkon mos e miri. Por nuk është e thënë që ju, nëse nuk është në shije tuaja, mos e vendosni. Po. Kemi mielin për, atëherë kemi mielin, vezën, dhe bukën e thërrmuar për të marrë dhe t'ju spërkasim këto. Pra, në ujtë zirë, të vluar shumë, shtojmë lulelakrën në për 5 minuta, 6 minuta, një kokë lulelakrën. E keni gati. Pra, edhe njërë për i ledzoj me gramaturën për katëse për bërësit, një kokë lulelakrën, 150 gram bukë e thërmuar, një thelpi hudhër e grirë, 5 lugjele vaj ulliri, një lugjele djathë parmixhano, 2 lugjele majdanoz të grirë, 3 vezë, pak miell, ndërsa për salcën shoqëruse, na duhet 200 gram krem djathi, 100 gram kos, lëng, limoni, majdanoz, kripë, piper të zi. Bëni foto recetën ose shënojini dhe e keni për përgatitjen e saj. Atëherë kemi... Procesi vazhdon me përzierjen e pluhurave tani. Marim hudhrën. Po. Është e mirë ta grim në rende. Jep ato. E tham edhe dje, është... Merë më shumë masë kër ne e grim në rende, se sa tek ajo shtypsja e hudrave. Komplet, këtu. Marim dhe një tjetër, sepse aroma e kësaj duhet jetë pak e fuqishme. Shtojmë dhe pak erëza ne aty. E kalojmë të pjesën këtu, shif. Do thoni juve që mund të vendosim edhe pluhur. Por, e mira, shien më të fort e ka... Do në sot, shien tuaj bëjni kurban të hudrës. Vendosim. Pak e rëzaja të dyja. Piper të kuq, edhe piper të zi. Shumë pak të vendosim kështu. Dhe... Kripën. E kalojmë pak zëfare këtej, edhe pak këtej. Po kripa është gjithmonë e duhur në masë. Edhe kjo këtu. E kalojmë, i heqim këto më njanë. Vendosim. Pra, tani ju t'i vendosim në tavë, direkt në tavë për ti. Kemi gjërat shumë të kollajta. Kaluar në furë. Me... Ju po të do një vendos një gjalpë, unë po të dua vendos vaj ulliri. Në gjithmonë është në basë shijes tuaj. I kemi të zjerë. Atëre kjone nuk në ndimon. Nuk në ndimon. Sepse është e nxehtë. Dhe në momentin që kjo vërtet është e nxehtë, duhet të kaloj në ujtë të ftohtë, që të bët edhe forcimi i lulelakrës. Sepse të kështu, vërtet që nuk e kap. Do thua është kap. Luga nuk në ndimon. Jo, së të ndimon luga për gjërat të tila. Që t'jemi të drejt. Që t'jemi të drejt, luga nuk në ndimon. Se sërisht, dhe vendosësh duart. Ja. Kjo këtu. A, pra, do bëhet edhe me galetën mix me erëzat. Kalon, pjesa tjetër. Dhe që s'kam se qëfarë bëj. E kaloj të këtu. Pakën pjesën e mjellit e kaloj në... Okej. Pra, duhet të ndiqet një lloj radhe. Galeta është... Vezën, galeta. Pra, mjeli, veza, galeta. Është më se do më zdoshme, spërkatja me... Galet. Për një fare tike në vërtet, mund të atregojmë... gjën... lulelakrën. Por nuk është, sepse asë ju në shpi nuk mund të bëni dot me lugë. Sepse kërkon është... tepër e... më pak
më shumë e zirë, sepse unë nuk i kam bërë në ftoje, në ujtë ftojtë. Dhe më e hoqa direkt si që pat ju nga nxehtësia. Por, nuk do të thotë që ne nuk ja dalim, s'ka shansë. Ja, kjo është këtu. Kjo është gishtrinë vërtet në gjeshen paksa me kjo këtu. Kemi thënë gjethet. Nuk duhet t'i hedhim, po t'i përdorim, t'i konsumojmë. Vërtet që kam një shije të duhur tek. Atëherë, kështu vazhdojmë me radhë. Me gjithë pjesën tjetër. Kështu vazhdojmë me radhë. Kjo përfundon në furrë. Përfundon në furrë dhe... është një recetë që mund të na plotësoj një vakt, mund të shoqëroj një qëra tjetër. Është tepër e butë, gjë që... Pa. Duhet të ftohem. Pra, duhet kemi kujdes që kuri... Jo, duhet këtë kohën e vetë. Gjithë shka duhet këtë kohën e vetë. Kur i zjem, duhet të mos i zjem shumë, kam përshtypje. Mos e kemi atë manin t'i lëm për kohë të gjatë. T'i gute 5-6 minuta. Kjo është dora që ty të ndimon, që kjo mos të prishet, ja. Lulelakra. Dhe vendos një pjesë më të madhe. A bëhet kjo recet edhe me brokol? Me të gjitha bëhet. E kemi bërë paka shumë atë si puna e sufles. Atëherë, kaloj e këtu që t'la edhe unë duart, sepse m'janë bërë duart. Pra, me miell. Te veza. Atëherë, e kalojmë gjënë këtu. Te galeta. Te kalojmë kështu. Sepse gjërat mund të bëhen edhe më ndryshe. Unë e bëj edhe më ndryshe. Mu hap fare. Kjo që bëra unë u hap fare, ishte shumë e butë. Është e butë dhe kërkon të ftohjen direkt në qezëm, tu është problemi. Kërkon të ftohjen direkt në qezëm. Duhen, nga ekrani vërtet ju duket shumë kollaj. Ne na luan koha, na luan minutazhi, na luan të gjitha. Bëm shumë mire, bëm, ja. Kjo tani veza, duke qënë se do kaloj në përpunim të nxeht në furë, do të ketë mundësi që ti mbajtë të lidhe ti ngushtë. Kuzhinjera i bëri gjënë. Ti ngushtë, ti bashkoj të gjitha copëza. Prit, një sekund, një sekund, dhe me të drejtën, për të qënë transparente, lakra, lulelakra ka zirë më shumë se minutazhi. Kjo është gabimi që është bërë këtu, kështu që duhet të zjeni ju në shpi 3 minuta, nga 6 të qëmë 3. Jo, 6 minuta duhet, amam, kjo ka ndonjë më tepër. E pra, ka ndonjë më shumë atër. Dersa unë bëja ngrimin, lulelakra ka ndonjë më tepër. Që të qëndroj lulja e plot. Që të jemi korekt atë që themi. Se anvisat e dalojnë, anvisat zonjat e dalojnë që nga ngjyra që ka marrë gjethja. Kemi thënë që asë njëherë nuk kemi mes nesh. E largujem për atë tiganin, se nga e blokon pamjen. Atëre, kemi Filadelfian. Po, gjë që kjo do dali, ashtu si që është në kësaj që është përtashtuar aty? Po. Oke. Filadelfia dhe kosë. Të qëfar do lojë duhet jetë kremi djathit, apo jo, nuk është se ka rëndësi ngurtësia e vetë, apo jo. Ne mund të vendosim edhe djathë bebe. Po, kremi djathit, djathit shkrirë. Bashkuar me kosë. Pra të kulurët e djeshme që bëm, gjëvreket e djeshme që bëm. Për t'i lyër, po. A nuk thamë që marim djathë bebe? Me mërtime të ndryshme, nuk ka problem. Djathë bebe me erdi në mëndë? Po. Jo, të erdi në mëndë dhe gjatë tjetër dhe bërë reklam që s'ka lidhje për që nëse. E, po. Më 300 mua vëmëndje në pastaj. E drejtësht. I këtrazojmë dhe do t'i zhysim aty, apo? Jo, më një nuk do t'i zhysim aty. Niki sot, mos më shpërqëndro. Në gjyra që i këtë vishë më shpërqëndrojnë. E ka fajna i qaj që në dhe. E vëmë bashkë qaj qëtësie, dashurie. Po. Êshtë më njësë. Atere. Atere, ne kemi lëngë të këtu. Dhe unë... Pra, aty shtuam djathë kaçkavallë, që ta të regojmë dhe me fjallat. Atere, unë nuk po them emërtimet. Ndjesë nga ndo njëherë, unë nuk jam shumë... Zhytet të këna, ose
Një problem që mua më del, vërtet si lulelakra që sot ishte zirë më tepër, dua zua më shqetson kjo gjë. Ta them, dua të më kuptoni, edhe haroj bëdhe e mërtimin. E di çfarë, unë me zi po pres, çfarë ta bësh ti atë, kështu që kjo mbaroj si recet. Po pikërisht atë po presim ne, atë po presim, atë që... Ti me ndonë se... Në mbetet aty. Tani, kjo salca... Ti me ndonë se nuk ka gjej vëndin asaj gjeje? Si thua ti? Ka nevoj për diska tjetër kjo salca? I kam edhur gjitha gjitha. I kemi edhur gjitha, ta vendosim më njana tërë. Ok. Pra, lulelakra. Me që marim lulelakrën, edhe një lukë të mutëm, na doli me të pritës kjo gjë. Do të kishte mbetur gjithsesi edhe nëse do t'ishte, ne përdorim një tavë më të vogël, apo jo. Dhe përsëri, do t'a riciklonim, do t'a sillnim edhe në mënyrë tjetër për t'a konsumuar, sepse dihet që lulelakra mund të përdoret në shumë e shumë gatime, në tavë, në supë, e skuqur ashtu me vezë, me galetë. Do të e gjithë vëndë e nësot këse këtu, me që është e zjerë më tepër nga që duhet, por e duhur për këtë këtu. E duhur për pure. Po, nëmë. Kjo është një improvizim e qastit. Shikojme dhe këtë këtu. Një pure, lulelakër për fëmijët. Një vakt për fëmijët që ka njësër ushqimin. Shumë i mirë. Për fëmijët, po ati? Po, për të rriturit, për fëmijët. Atere, për të gjithë femrat, meshkujt, njerëzit që duan e kanë dëshirë verën, birën. Kjo është një shoqëruse e mirë. Me një peshk të pjekur, të skuqur, si të dëshironi ju, kjo është shoqërusja me një. Interesante dhe kjo pjesë. Nëse ju nuk keni për bebet, që janë mbi 6 muaj, mbi 8 muaj, kjo është sërish një supë. E hedhim në një tas. Sërish në këtu luajmë. Nëse kemi për fëmit, pak vaj ulliri dhe është gati. Nëse kemi për fëmit, vendosim pak Philadelphia brënda. Ose djathin e shkrirë, si që thashe. Po, i bëra... Po, edhe pak vaj ulliri dhe është gati një vakt i vogël. I bëra një frenin vetes. Një vakt i vogël për bebet tona. Tani, familia kruciferve që përmleth dy... Jani, këtë lutën pak... lullet e lakrave, brokolin dhe lulelakrën, pra të bardhën, se ka dhe brokoli në gjyrë... Lejla. Në gjyrë portokalli ka? Ka. Oke. Në Shqipëri, në vëndin tonë, rritet vetëm brokoli e shilë dhe lulelakra, pra këto kemi parë në tregë. Por që janë dhe më të shishme dhe kanë dhe më te për hapje në guzhinën tonë. I hedhje masë të tjilë. E bashkojmë dhe me salcën dhe interesante për të aprovuar si shije. Tani ka publicitet, rikëthemi për të gatuar fasulet plaqi. Vetëm i kemi zirë, për gatitje do të vjojmë pas. Muzika.